Herë që lumi o sumë ka prurje te normave të ti të zakonshme, me njëherë shfaqen problemet për tokat bujësore që ndodhen në anë të ti. Kronika në vijim do të na sjell rastin e tokave bujësore në fshatin Veterik, të cilat janë ngryer si rezultat i prurjeve të lumit o sumë. Sa herë që lumi o sumë ka prurje të shumta tokat bujësore në fshatin Veterik, të cilat ndodhen shumë pranë shtratit të këtij lumi, përmbyten duke shkaktuar kështu mjaft probleme për banorët e këtij fshati. Janë sipërfaqe të mëdha toke bujësore që përveç se është përmbytur dhe janë dëmtuar të mbjellat, një pjesë e saj është gërryer nga prurjet e shumta të lumit. Përpara kamerave të televizionit Berati, banorët shprehin të shqetësuar për këtë problem, pasi përveç shpërmbytjes së tokave, uji ka arritur deri tek shtëpitë ku ata banojnë, duke rrezikuar edhe jetën e tyre, ndërsa ata kërkojnë që të merren masa të menjëhershme për devijimin e lumit dhe rikthimin në shtratin e tij. Lumin po na ha tokat, po na myt tokat. Ka dy herë lumi ka mytë me jonca me grur. Kemi mjell. Duam të devijohet lumi anej, të shkojnë të dalin në shtratin e tij. Ja atje ka shtratin e tij. Dhe atje të devë. Sot punon skrepi, ta fillon gjë atje, ta nxjerrin atje skrepi. Mos vi lumi tut, shkojnë te lumi, shkojnë shtratin e tia. Këta kapu. Sa toka janë përmbytur? Sa toka me qindra tarve të riku fillon, këtu e mbaron në urtë bajgurore. Edhe gjanë. Ja, e kësu është mytu i tërë. Keni bërë në një rankes për të problem? Kemi bërë vit për vit. Edhe pashki këni vajtë? Kemi bërë vit për vit. Qëfar ju kam thënë? Do të bëjmë si vjetë, do të bëjmë motë. Vjetë skrepi aty, heri skrepi vjetë, s'kishte naftë. Tani këj lumi që ka ardhë këtu janë, është për arsye se po të shikosh në anë matanë ndejan, është nivelli më i ngritur në bazat që hedhin ata shishet, mbeturinat, i kanë ngritur, po deshti dhe ikli shkoni gjë ndeja dhe filmoni e se është nivelli ndejan, edhe lumi qa po bëm tani ujti. Kjo është nivelli më i ullë, edhe mori këti me kokë. Tani po të shikosh të këthesu këtu, ja, në Haslit, edhe del të kanali të kalemat. Unë kam shpinë mua ati të kanali, ati shikoni, më vjen afrë shpis me erdi, ati e kam këdhin një ratë në kalamajt, ati se shikoj me shkop. Ja, do duket, ku ti kim lartën, do të shikoj. Janë prego shtëpit nga përmbytja? Jo, e kalen një 20-30 metrë larkë, me fja erdi gjë ati edhe mori të atë pjetë ndëja. Një që, e dyta, a ishë këputet gjë ndëj nga lartë, edhe vjen post nuk që një firme huaj, këtu nuk bëhet punje, se këta nuk punojnë saktë. Erdhëm këtu atë, duhet firme huaj të amledhin lumi, të qojnë atë në më tanë. Erdhë i bashkia ku si bëhet o prita ndej, vajtë një fundur atë në ku nuk prishtë pun lumi. Dhe këtu ku e një tokat, ku e një shpit, e nuk e të shkodhë një i fare. Ska ardhë, asë bashki, tu asë komunë, asë që e janë këtu. Ju të shpargu është preku? Që e preku toka, ja, ikë në ullin, ja dhe po se është problemi vetëm i meshter gjithë këtë komunitetu. Kujtë i bëni thirrje? Thirrje bashkisë, në të bashkin kemi në tuas, kemi tjetër. Qeveria qëndrore. Qëfar i kërkojnë? I kërkojnë vinë, në bëjmë pritat një njësër. Orgjen? Të vinë, që të vinë, të vinë kanardha, që në të aty edhe prak të eshtë lumi. Vinë bëjmë pritat, mësë bëjmë pritat ti, futin në dhejët atyjej. Se kemi problem për tokat që përna ikin tokat, përna ikin shpit, përna shami shpit, përna vjen me leth, lumi. Për 2 vjetë vjen atyte shpit mua. Jo mua, për 50 familje në atyje. Për 2 vjetë e se jetë aje? Për 50 familje i kë komplet shpit. Tërë janë njështë dhe mi këta. Që i kemi mledhur. Të marim masa shteti, edhe i rama kushtojnë të marim, se këtu për votës vinë me e. Tokat në i ka përmytur të tëra, të tëra. Dale, të tëra i kam përmytur. Kam blerë 400.000 lekë grure ple, ja hodha nuk kam kokur. As bashkia zuket këtu. As një gje se vjen këtu. Edhe votat i kërkojnë, edhe votat i kërkojnë. E ne qatë bëjmë të shi? Kam 9 fëmi. E me qatë do t'i ushje një këta 9 fëmi. Le ato ikën i meni. Po ne kemi alin e ullinjeve, kemi alin e shpivet. Kush do në i bëj shpit neve? Ata po përmytët tërë dy njaja edhe nuk vete njëriti një mojnë. Po neve që jemi këtej në buzë e lumit, nuk në shikon njëri në funive të rikot. Asë edhe njëse vjenë. Për vota vinë. Kanë ardhën për të kompensuar dëmët? Jo, nuk duket njëri këtu. Asë edhe një, asë pe bashkije. Një problem tjetër që banorët ngrenë është edhe rruga e fshatit, e cila është tetë amortizuar dhe asë njerë nuk është bërë asë një investim në këtë rrugë. S'kemi rrugë, neve edhe në gjepi tonë që shtrojmë rrugën. Një kilometro. Një kilometro shtrojmë vetë rrugëna.
Ata i majnë lekt, se është në rrugën këta në këti. Jo, ne vetë ja, pyet të popullin, ja. Ne vetë edhim lekt, ne 20.000 lekt, na 30.000 lekt tonat. Marim qakullin, marim në urt, e bjem vetë me transport. Si lagje vetë? Ure të zezën, s'kemi nga i qojmë, për ujtë e pishim nuk kemi, po e marim në mali. Po e bjem ujtë e pishim këtu, edhe do të vendaj ti me dirama. Banorët kërkojnë që të merren masa për këto probleme, për të cilat ata kanë bërë edhe më parë ankesa, por deri më tani nuk është marrë asnjë masë.